Qytetarët që lëvizin në pikat kufitare me para kesh në vlera mbi 10.000 euro për te i detyrimit që kanë për të deklaruar ato pranë autoriteteve doganore dhe për t'i bërë të disponueshme për kontroll. Referuar projekt ligji të hedhur për konsultim publik për parandalimin e pastrimit të parave dhe financimin e terrorizmit, deklarata duhet të përmbajtë të dhëna të plota të mbajtësit të parave, të pronarit, si dhe të marrësit të synuar të parave kesh. Kur parat kesh janë të pashoqëruara, autoriteti doganor mund të kërkojë që dërguesi ose marrësi i tyre ose një përfaqësues sipas rastit të bëjë deklaratë informuese brenda një afati prej 30 ditësh. Autoriteti doganor mund të bllokojë parat kesh derisa dërguesi ose marrësi apo përfaqësuesi të bëjë deklaratën informuese. Po ashtu deklarata duhet të përmbajë të dhëna shtëruesit të deklaruesit, dërguesit dhe marrësit. Për të verifikuar përmbushjen e detyrimit për deklarimin e parave kesh të shoqëruara apo të pashoqëruara, autoritetet doganore kryejnë kontrollet e individëve, bagazheve dhe mjeteve të tyre të transportit, sipas legjislacionit në fuqi. Kur autoritetet doganore zbulojnë një mbajtës me një shumë parash kesh nën pragun 10.000 euro dhe ka të dhëna se parat kesh janë të lidhura me veprimtari kriminale, do ta regjistrojnë këtë informacion dhe të dhënat e kërkuara, si në rastin mbi këtë kufi. Në këtë rast, kur ka dyshime të tilla, autoritetet doganore mund të bllokojnë përkohësisht parat kesh me anë të një vendimi administrativ në përputhje me legjislacionin. Periudha e bllokimit të përkohshëm nuk duhet të kalojë 30 ditë. Pasi autoritetet doganore bëjnë një vlerësim të plotë të nevojës dhe proporcionalitetit të një bllokimi të përkohshëm të mëtejshëm, ata mund të vendosin ta zgjasin periudhën deri në 90 ditë. Kur nuk merret vendim brenda afatit për bllokim të mëtejshëm të parave kesh, ose nëse përcaktohet se rrethanat e çështjes nuk justifikojnë një bllokim të mëtejshëm, parat kesh do t'i kthehen menjëherë personit të cilit ju bllokuan. Në rast se autoritetet doganore konstatojnë mosdeklarim si në rastet e parashikuara më sipër, vendosin gjobe e cila llogaritet si përqindje mbi vlerën. Konkretisht, 30% e shumës mbi 10.000 euro, kur shuma në total e parave kesh është jo më shumë se 20.000 euro. Gjithsesi kjo gjobë nuk mund të jetë më pak se 500 euro. 40% e shumës mbi 10.000 euro, kur shuma në total e parave kesh është më shumë se 20.000 euro, por jo më shumë se 50.000 euro. Dhe 50% e shumës mbi 10.000 euro, kur shuma në total e parave kesh është më shumë se 50.000 euro. Kur autoritetet doganore dyshojnë se mosdeklarimi përbën vepër penale për pastrimin e parave dhe financimin e terrorizmit, kallëzimi penal bashkë me dosjen përkatëse u transferohet autoriteteve gjyqësore kompetente për procedim penal të mëtejshëm brenda 72 orëve nga çasti i verifikimit të shkeljes.